Jo, njërës, para sa me fillu këtë, e bashkë në fond video, si janë një 2 minuta një farë video, është një video, ose ma mirë, 2 video, se janë 2 minuta në Instagram që ka bestu një fanpage jemi, ma mote, edhe më kam pëlqy shumë, se atë mi ka prejdo të pjesë, veç ku jëmë të kesh, kështu që më ka pëlqy qa shumë që ku më pas qef me qitë njerë me një vlog, se që të kaldonë që bësqeshja, dhe gjithka që bësqeshja, vizitron botën që bështë që është sajni ma e vrefshmë këtë botë për që ata dhe jëmë t'i bo që të video. Ne, zi qëta është që ato në 2 minuta është që bështë që jam, a më bëdu të gjysh më ka du që shpresoj që edhe njëjtë e ne bëjmë juve, që ju shti me kesh, këtu që shërë një bashkë në fund kush ka kohë 2 minuta, ta skenat veç të kesh, dhe fatë këtë se më me shti konga në njëjtë se konga që e ka bo ajo videon për me Instagram, u kone e qirën. Së pun kujtoj pas cëla, veç unë është i një kong tjetër që përshtatët me qatë video. Kështu që shërë një video njërë në fillim e tani është jemi në fund. Ske, ske, ske. Jo, njërë, zë këtë në mas 3-4 dite pa vlog, së njëre, përseri me vloga. Këmë bëshu që të dita se këmë bëse disa gjëra, you know, it's a little bit hard, po... Në qëtë kohë e këmë rejtë që për një me nuk po rrihet, pa bo video për mishti njerëzit me kesh, edhe e mërëj shavet me vedi që për e më në kur të vjetë dita milion kesh të video, për shambu së ku më konë e ron për mu edhe për menoj e ron për të menoj shikus e me dhe më thonë djekësit që shkanë me ndjeqet sen, për nese që të moment s'jon për moment që milion video, edhe a më veç që për menoj one, që për menoj kur pëmënoj kur të men... Mishpa. Pëmënoj që shë menon jo kur një dit i lo video, po që të vjen. Sen shumë pa lidhe, a mo isha la po me zgjatë sa ma shumë që muna këtë sen, këtë andrën tem me bo video, mi shti njerëz me kesh, mi bo më ndje mirë edhe këtë sen e tjera. Këtu 3-4 dit këm bëshu edhe këm doshë edhe me një anë me këshur që shpo jetë që ke muzika që këm bo. Edhe nuk ka fjallë që shekin i prit për 4 dit, në për momentin i kam 425.000 shikime për maqet, ora është 1:30, është amazing. So vetë më kam këshur muzikën, edhe nese, 1-200.000 herë kam këshur veqon e vetë, amo më bërgjësi 400.000, 225.000 bëjbje me këshur tjertë. Te i bërë najse kam prit, te i bërë komendet mira, si prej shokve, familjes, baby families, edhe e të e sa. Këtë kam prit mirë, u konë konga u përshtat të e për mu, kështë që më bje mirë që i këtë prit mirë. Për këtë ata që i kam bo një like, falimderit shumë. Për këtë ata 3 që i kanë arë subscribe mas muzikës, falimderit shumë. Besoj që i kam e qita 5 konga, nuk i di kur, veç bashkë që pas qef mendimin e ju, që po thënë jo, me qita një kong, ose me qita konga ma shumë. Shkru nëmë të komentët poshë. Sporje, subscribe e bëni e tani komentani edhe like, tani komentani subscribe, like e tani komentani tepër nice shumë nice u prit edhe s'po di që më thoma shumë nime të flokt kush i ka po story bla flokt i kumë gjëros edhe dhe më thonë super i kumë gjëros mi kanë gjëros te haqia rrug Prishtines të saloni haqia të i për fort mi kanë gjëros normal mi kanë gjëros goti të i të rajt flokt amo ta shion i kumë gjëros pak vetë që njëna të rajt se une personalisht kumë gabu që i kumë thonë më mi gjëros goti të i në fund se normal para se me shku kumë dosh veç mojet mi li 2-3 majerë kumë dosh ketë tani kur kum shku, para se me shku kum dosh bish majet e tani kur kum shku atje i kum luj gati të e në fond edhe kum po që gabim jo që i keqë nëjse në ketë perfect mi ka luj nëjse të tash për momentin i kam qështu qysh janë, qështu kanë me met mirë keqë mu më bëllqen edhe flok jo në këto rritën hekëm bla s'ka shumë me ndohë ma shumë që që s'po foli ma shumë fajmë dhele të një arkeve për mbështetjen ekstra vagante, ekstra jo normale, se për një me për momentin 14.000 subscriba
nuk e di dikush që është aktiv vet me fytyrën e ti, me vlogat e ti, edhe që ka ma shumë subscribe në Kosovë, që kjo më motivon shumë, faleminderit ketëve, edhe për 169.000 porti se këmë bani Instagram, një faleminderim shumë i madhë se për një me e meritani më faleminderu se dhe qysh kjeta që pi bani ma shumë se beq normale, dhe më thonë shumica kanë mbështetje normale, mbështetja jam është tre fish normale se ka përcen, dhe më thonë mbështetja që ma jep një jo muhe, s'ka fjallë, kështu që musta bëja edhe një video të full shumë, jep kalzoj sot do skena, që kena bo që të ditë të fundit, dhe më normal shumë pak në fanë se shkaldoha me arë, dikëm kryta sena dhe këm qëllit, ma shumë këm dash edhe një farë të si pëshimi me pas, në mëti se këm pas të si pëshimi. Kështu që prej sotit apet me vloga gjitha dit, prej nesrit me një vlog aloma të kopë që kë, edhe të vëdisha me thamë shumë. Parim dirit keve që jeni të mbështet ka shumë, këshirë një qëto video. S'pjav qes kur jën konë qëfar dite, qëfar date, veç jën konë qëto 3-4 dite fundit, në shtot përzime pak, kusht të mi dalu me storyt e mija në Instagram, super, kusht si dhenë s'ko lidhje, këshu një videot, edhe argëtohoni. Ska, ska, ska. Të shku të besniki, dhe mi e ke ogja i një mbasore. Pa shkote, kur ka ndohë? Na prej, no, na i nëte mjeki aty e prej, s'ka o petë ku me të mërë, kur kimi dojnë në bastore. Shkum të bujana me që babin me pikapin me të shokë. Edhe lëp të e lëm babin. Una të shku, o na dhe nalë se ku marru telefonin. Ma lëp telefoni, lëp lëp, cingroja, që kina cingru, telefonin dorë. Të i kërzin dorë, kuku, që që të po kërzale me qëna. Që për që kënejnë ati ku më po kërzale. Sha me bëma me sot. A di qka, po shkoj pili të lopë ma. E di ku, të agjia ma, si gjëtë, hajtë. Po du, gati të të rajt, më më gjeros, rajt më së më i prej, ka më të të rajt, gati më më gjeros këtë barda. Po? Sot më nëshma shumë, edhe qash, qështu? Okej. O, jo të agjia, o bëdall. Agjia që punë... Jo, agjia që punë... Fa, bëdall, e ki, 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 ki. A më nëshma më më gjeros? E, poj, poj, që pak qash? Ai, karta agjia, karta agjia e ka bunë, man. E shaj, shira me të gjithë të të, no? Kërë që gjërës a gjithë? Me fazë i ti kërë që gjërës i mojë? Një që kërë, e ta krymë atë onë, që ka gjithë, atë që gërë, kërë. E një të kjeshtë e. Merë një bërë një sëma mire. Një të zërë për neve kërë, më nëna, se s'ka më dojë. O, më për dojë. Kjo është logi mas 4 ditëve po shem do të një anisme po diçka interesant. Kështu që ka me një dujtë. Ai, ai një arpë një anisme me një, me një, ha? Me një apë anisme një. Ai, dhe kush po më në qita? Yes, tash level 2. Kjo për njënë. Haji, kontori.
Jo, bre, që e komplikant. E komplikant. Ja, më të shumë. Ja, ja, ja. Ja, më të shumë të lash. Shtu të lash. Level 2! Level 3, bro. Kalzoj, Elan, kalzoj. Hajde veç me përvojnë, adhe në sërzomi ma fërë. Level 3! Ma, si jelë. Bro, se ka se ka ka përti mi. Se ka njerë ndera. Ndera se ka ka përti mi. Pesona që ka kry. Pesona që në sukcesu ka level 3. Pesona që ka kry. Vish tesin që ke po. Level 3 e ka fitu. Anja, level 3 su t'ka. Ja, shi. Shloma mu e bev. Bom bonë 3. Hare, level 3. Wow! Level 4. Ja, se më kini më zaka për ti. Oh my god. Po zonë ti. Së të herë po, së të s'ka mo. Që shme s'ka? Merë hasë shumë bib, merë hasë bib. E kërë dzuë nuk zinët! Hej, shajti në fista! Jo, me preja! Ma mirë me ta prej kryt! Kaj ste? Ajde! Kaj ste? Zora, let's go! Aj, niko ti kjeti, kada ovdje prvo? Njo, ži, ši! Minimal. Vesta do ti parkovat je. Še? Ti. Shing, shang, shung. Še ti taš čučiš? Malak, malak, je. Eksplodan. Beb, šo mi je ljak se sam perroti. Se me ti čuješ? A ti je mas? Shing, shang, shung. One, two, three. Oh, shit. Shing, shang, shung. Okay, here we go. Shit. I need to go. No, three, two, one, two, three, four, five, six, seven. Oh, yeah, let's go. Let's go. Let's go. Oh, my God. You're right tempo. Oh, stop it. Po e shtonë, po e shkën rrugë ty, ty rrugë ty, na e mësë ka rrugë të rrugë ty. Da më e më të dhitë. Po përsa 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 përsa. Shing, shang, shang. Shë kësë më zikë. E dita që. Ja, dita më përta, më të zikë. Që e festën. Fist. A muito chute aí, mira. Muro. Muca você linha, mu é di. Cule. Estou em festa. Melhor. Melhor. É a melhor. Yo, nha. Acho que eu vou dar minha fine. Dele, que vai chegar nisso. Nasceni 3, nasceni 4, like, down.
subscribe, kupni 4000 lajka, edhe përnderit kejtë që pun bështepni. Ska, natër në mirë.